Në cilën moshë ke fillu përdorimin e substancave narkotike, me çka ke fillu, çka të ka shty? Kom fillu në moshën 18 vjeçare, kurioziteti me këshyrë, s'pare lakmisë me kokain, edhe veç me kokain, deri sot, që e kom ndalu qëtasht. Kush ta dha, kush ta ofroj, qysh e dite që më ku mundesh me gjetë, qysh? Shoqnia, jo mosha em, po mosha më e madhe. Provoje, ma di kur gjë nuk bën, edhe nuk vrejesh, edhe kisha qef të na me provu, me këshyrë shka qysh tek. Daj, tregoma rastin e parë kur e ke provu, qysh u ka ndjesia? Ndjesia, adrenalin, vullnet, frikë mos kisha e tut, edhe që të mos e kom ndalu. Ka pëlqy, ja nisi më pëlqy edhe më.